Ojnat, përmes kësaj dritore, deportuan brenda hapësirave të shkollës fillore Gjemal Kada në pejim mbrëmjen e së hënës. Caki hajnave, si pas drejtorit të kësaj shkollës Syl Peli, ishin disa ushqime të sjella nga një organizat jo qeveritare për të stimuluar nxënësit parashkollor të cilët po vjojnë mësimin plotësues. Hajnat po ashtu vodhën edhe disa vegla pune. E kanë vërejt do paketa me ushqimore, jo pak ushqimore, sa e pak ushqimore ka kuptim shumë të madhë, por paketa me se vendesa, sa ty i kemë pas vendosë në qëllës, për shkak se aty llogaritë ndikon rreth 12-13 paketa. Qihet që është një, është të marrë një qëpojse. Pas ushqimeve dhe veglave të punës në pamundësi për të gjetur çfarë po kërkonin, ata e demoluan edhe laboratorin e biologjisë. E gjithë ngjarja u xhirua nga kamerat e sigurisë së shkollës. Vërehen në kamera të mas mirë e kupton policia dhe është në gjurmë më sipër, i kanë marrë shehet e gishtin në krejt, shifën që nuk mund me qenë në persona të rritur. Me do kapela në kokë, si zakonisht që ashtu se edhe ata e kanë kuptu terenin me siguri, se pak e në rujtë dhe nga kamerat, e kështu që qëka që ka pas problem. Drejtori arsimit në komunën e Pejës, Naser Gega, dëmet e shkaktuara nga kjo vjedhje në shkollën fillore, i vlerëson si sekondare. Me gjitha të, a i thot se intervenimi për sigurinë e objekteve shkollore është i nevojshëm dhe se popunohet në këtë drejtim. Siguria së pari thash është vendosja kamerave, një, rrethoja shkollës, dy, ndryshimi, tre, e si do më siguria për mu që është bazike më së pari, film për mund dhe për se cilin, për ne është do më thonë më së pari siguria dhe mirëqenja në zanë se në përqesim si moshtë. Ndërkash zëdhënësi i policisë për rajonin e Pejës Fadil Goshi njoftoi se rosti është cilësuar si vjedhje e rëndë, derisa ende nuk ka asnjë person të arrestuar.